Përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se erdhët në It's My Lovin e dytë të kësaj jave. Sonde do të flasim për takimin në mes të Eltonit dhe Elhames. Një odisejad e tërë, për kundër që në Odiseu dhe Penelopa, ka qenë që Penelopa ka pritë 20 vjetë Odiseon, më këthypi luftës, ja ka dhënë fjallën. Tu e kem një të kundërt, Eltoni është të prit Elhamen me u bind, edhe a du t'a pret 20 vjetë aso se di, po e di që ja ka dhënë një nazë dhe një fjallë që të presë dhe sa të bindet mama. Ka hi mama në lojë, mama të në lojën, havaja në lojë, zdi e qa ka bëhat. Mirë, pak po përsëritën këto takimet se nuk e di, Eltoni ka kalu pak e në defensiv, është në pritje, Elhamja është të dasht me zbulu halade shka se dihim shka, kush e ka po takimin e ka po, kush se ka po do të ashe, na shkoj me 30 sekunda këtu takim, edhe këthejemi për të po ato që ka ka ndodhë mramë. E të publikisht? Më së haro se ke dhonë edhe njerë një premtim, ama... E kam dhonë një premtim që jam këtu veç për ty dhe... Jo, nuk është ajo. Se kërë kemi pas takimin për vitin e ri, ke thonë vitin e ri kemi me prit bashkë në Shqipnia dhe i ke ushtu, ka asë më ke thirë bile më auru vitin e ri. Përse ka gjithon detajet negative, dhe më gjojnë atë që unë si kam bërë, përse ka përshomë gjojnë atë që unë i kam bërë për ty? Se nuk thu që ti po më... e patë edhe linkun, mundin ime për cilë me abo subscribe, apo abonohu në kanalin tonë, Valamala TV, apo në First Channel, si do që ta lypë një YouTube, ju del, e prek një dhatë zilën atë komonën ashtu edhe ju vijin notifikimet se qëfar video të rejë kemi ngarku. Mirëmbrëma më pari, sonte ju themi vajzave, bukuroshe si jeni, a jeni mirë, po shkëlqeni, pak sportive, pak atraktive. Antigone, mirëmbrëma. Përshëndetje, Vanon. Si je, mirë. Mirë, faleminderit. Djem, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Vanon. Dash, si je, a je mirë? Dash, analizën e këti takimi, që ka më ndonë? E posh një skepticizëm gjatë shikimit takimit e ti, tha, demonirë, që ka më folë me këta në pritje, jemi. Po, që ka më thonë, dhëtë me thonë njëjtë, dhe më takim të qarë usë. Êshtë diçka shumë pozitive që poshi që ka ndërhyrë dhe prindë në këtë takim. Por dhe sa janë prindë, besoj që diçka do të nxirret shumë më shumë serioze se takime tjera. Te Eltoni është shumë një pozitivitet të madhë, dhe më një djallë shumë i sinqertë edhe jep shumë dashuri. Nuk ka asë një problem para kamerave, pas kamerave që jep dashurin të Elhamja. Elhamja nuk përshë që ka një siguri, po është pak e keqe mësë përdel negativit e publiko. Elhamja se në normal në nësëpë, s'kam siguri, s'kam siguri. Unë kësha thë... Por publik për për vetën ta, mësë mani që është... Po, për dhe sa jena në publik edhe përbën atakime në publike, i bjen që tani bëhë një takim vetëm si takim hajtë kalus edhe dollëm ma kesh dhe mund të publiko. Ti del ma kesh, se i bjen që ose caktoni takim, ose më caktoni takim. Na presëm dhe me thonë shumë matë modë, dishka shumë ma me vendosë, dishka ma shpejt të ju dë. Në është ta dhe ju të shpejt, dash? Po për dhe sa është që kanë hi me familja, unë më mërmenja, nuk di pëse s'ka kuptim mo. Po plus, po e di, ta mendoj, po du me zbulu diqka të Eltoni. Eltoni në një Elhamja, se qëfar është Eltoni. Kjo është një vendëshmëri që do të vendosët. Po, apo jo, ma mirë është mu prej do gjona. Nëse shemëll, do me vazhdu, vazhdo, nëse s'do me vazhdu, këputëm. Para se të folin edhe këta dojnë, ndoshtë ta dojnë me ndërhyjtë, doshtë i dash e mira e këtë kësaj është një sandë që më pëlqej shumë Elhamja gjatë akimit të tha. Ta zëk, Elhamja tash më stëmë përzijit, se Elhamja njësjet ma beta përfundoj kë, po në kontest ke shtu që ke që të probleme, tha i kanë qiftet ma si ta fillojnë lidhen, tha na i patën probleme tash e kemi fillu një lidhja. Që kjo nështë është e mira, që tash lëp kohë me u rikuperu, po... Po gjithmonë, të një lidhje kryonë problemet, aja shumë e vërtet është, të një lidhje pak ma serioze kryonë edhe problemet. Po problemet nuk janë ato problemet që janë shumë të noja për me dalë prej situatës ose për me ikë, për me orderit e ndomja, se dikur edhe moshko dhe dëmonë e banë lutin e vetë,
ose të jap një ofertë, po dikur edhe është ftohët, edhe qofse se shet dashnin të kthy, po Elomi është tu jap dashnin, përgjigjes pjep. Dashnia do të kthyja, po. Po po, zbot fjalë, po. A më publikisht s'po shoh dashnin, s'po shoh. Ne kuptoj dashin shumë mirë. Po. Edhe Lamia unë besoj që po do më vënë edhe pak pulsin tim në emision, më pa për shkakun si po si do jem gjatë. Ai është eksplozivi që e kon. Po, do të thon këtë besoj që se pranoj po insiston, jo po insiston, po ka dëshirë të rridhë pak në emision. Është unë kam thënë jam i gatshëm dal kur të doj. Erfshoj një kunç. Kujt? Po thu po ka qef me majt në emision, a? Jo, jo, nuk po them ka qef me nejt. Po them që do me mat pulsin tim me pa për shkakun që ja do jem Eltoni që po sillem tash apo do kthem Eltoni agresiv për shkakun që isha pak. Po. Ju nuk besoj që ka diçka. Elami adhuron dashuri shumë, të ta keni sigurt. Ndoshta para kamerave është pak publiku që paragjykon kështu dhe nuk po dua të nxis që më jep dashuri për publikun, e dashurinë jap për njëri tjetrin. Kështu që të shohim tash. A çun dashuri apo keni kalun dashuri? Unë besoj që po. Se. Beson që po. Si ka jap alo kush definicionin dashurisë. Ë, veç edhe pyetje para se më dalë analiza Antigonës, Teltoni po më intereson shumë. Tha, Elhami është të pyet, apo dela Eltoni vjetra? Eltoni vjetra ka qenë sepse nuk ka ditë me o gjetën që atë fillimin me Elhamen, apo jenë njetë përdiqë me kështu? Eltoni vjetra ka qenë sepse nuk e njifësha shumë një Elhamen, edhe kemi diskutu edhe që nërë që edhe fjalet që të vinë vesh, edhe ato e bëjnë njëri ju, një vëtë mu për shdo njëri, përse që dal, bëjnë edhe me dalë pak nga vetja, po më të shqe njofë shumë edhe mjefë më shumë edhe nuk përse që ka nevojë, ne vesh po vazhdojmë për para. Sa më shumë rrim bashkë, kaq më shumë e duam njëri tjetrin. Që... Ta definoj pyetjen. A je në jetën e përditshme që shto eksploziv apo vetëm në këtë rastin e Elhamës ke pasur? Jam edhe pak në jetën e përditshme. Je edhe pak, pa. Ok. A mundesh me menaxhu? Po, besoj që po. Ok, shumë mirë. Duam me ditë me ngjoftë. Edhe në mision volën vret që ka, domethënë atë. Po dhe kthehet shpejt. Po nxehet, po nuk është që s'kthehet. Elhami, ki më thon diçka? Jo. Ok, a je të majtë ftyrën me dorë, a dorën me ftyrë, së s'pëdi? Ok, falim derit. Antigon? Eltoni du mi thonë që pa marë parasysh a je eksploziv, apo nuk je, ajo është natyra jote, edhe njerëzit duen me të pranu ashtu si je, ose mu largun nëse ti, nëse nuk i përqen ajo që shje ti. Të gjithë na jemi unik, edhe ashtu si jemi, jemi fiks si vynë mukon. Mirë është nëse shef, nëse pëson prej veprave tua, me i përmirësu për vetën, jo për të tjerët. Sa i përket të raportit që kanë kriju këta dëmë, për ditë më tepër, po shkojnë, Eltoni është të përmirësu imazhin e vetë në sytë mi. Kam fillu mi dashtë Eltonin edhe mënyrën se si a i dashuron. Është një djalë i cili ka përvoja me dashurin. Unë jam rritë në një vend bregjetëtar, jam rritë në Ulqin. Djemë të bregdetar e kajnë zanatin e, si më thanë, zanatin e kësaj musjel me femna e kajnë pak matë zhvillum. Okay. E kajnë pak matë zhvillum duke marë për asyush që jetojnë në një vend ku kajnë kontakte me ma shumë femna se sa djemë që jetojnë në kontinental. Edhe Elton ishtu i përdor mira ta fintat e një kavaleri. Nuk jam akoma e bindun që është i dashurum në Elhamen, po është të e lujt shumë bukur, një djalë shumë gentil, po pres akoma që ta shofim a është vërtet kë Eltoni kë tash, apo ajat hermajeret në raportin me Elhamen, jo në ata që është djali si djalë. Sa i përket Elhames, unë e shef që kjo e ka një dozë skepticizmi në lidhje me Eltonin, edhe ajo ka të bëjmë për mu pikrisht me emisionin. Sepse të kishte qenë gjithë kjo loj jashta kamerave televizive, Elhemja sigurisht që shumë a shpejt do t'ja kishte falë Eltonit atë gabim që e ka ba. Mirë, po duke marë për asysh që janë prezencat e kamerave dhe përgjithsia fjallës është ma madhe, atëherë edhe ofendimi i bjen me qenë më i madhe, edhe prindrit janë prek më shumë, sepse ka qenë fjalë publike. Edhe feedback, edhe rezultate. Edhe gjithçka është e zmadhume duke marë për asysh që janë para kamerave, por Elhemja është të dasht me u siguru, sepse
Në momentin që e lënë emisionin, e me bomu prish me Eltonin, qysh o prish vala me Petritin, për shembol, atëherë nuk ka këthe më mrapa, e emisioni i siguron këtyne njerës një farloj publiciteti, një farloj vëmendje, që jo vetëm me gjithë partnera mrenë, po edhe potencialisht jashtë me që me pas oferta më të mira. Kështu që nuk do të kisha insistu si doshi, në asë një mënyrë që ju me vendosë shumë shpejt, jeni ala tri edhe keni ala shumë kohë, edhe duheni mi përshu vetë, sepse njerëzit ndryshojnë Elton. Ai që nuk ndryshojnë, në Gjakove ka një fjallë popullit, thojnë vdekshme një parë menë. Dhe më thanë, mas mu bindë kur edhe mas me ndryshu kur. Na jena njerës sepse ndryshojmë. Ndikon, vetëm pak dhe shta më ndëry. Nuk jam që po insistoj, po thjesh kur bëhen takimet na po dolën për pe emisionet. I bjen që takimet e njëjta, kur bëhen është thjesht pa një analizë, se bëhet analiza e njëjtë gjithmonë, gjinimet bëhen të njëjta gjithmonë. Po duket që ka përsëritje. Po, është përsëritje. Normal që po du me insistu se nëse insistojnë atë dy çifta dhe bashkohen sa më shpejt. Po vetëm nuk mundën atë për hatër publikut edhe për hatër të emisionit. Po, publiku është me shpik dashni, po nuk muajm edhe mi anulu problemin që ekziston. Okej, okay, po publiku është ai që neve na shë edhe na mban. Po çef me po, një çef me dol, tamam serioz pikë ti emisioni dashje. Jo veç mi ngut, po çmim ma mirë nuri përsërit analiza edhe mi po problemet ku e ko. Ma mirë se bë takime edhe hiç. Jo, jo, ma mirë mi përmiri përsërit analizat edhe me po ku është takimi, ku është problemi te Elton edhe Lhamja edhe me dol tamam një çift i sinqert pe këtu që sa mi ngut. Edhe si dolin gjatë mos në një anar gresin e vet për vete. Gek në një an ka të drejt çka ka dhën dashje. Sepse po thot, ma mirë ti shërojnë senet pa gjiru takim, shpo thot, sepse po përsëritën analiza. Me gjithse, unë në këto takime dash, kër i këshqyrë momentet të caktune, nuk janë të njëjta. Nëse cilin takim po rehen problemet të ndryshme, po del problemi kërso që prindi po insiston me u bindë që kjo ka për një me. Si munden po, mund të problemet të cilat... Dofin, problemet të cilat ka ndodhë para kamerave, po do një mizjet mas kamerave. Është një una për ideve që muna mi jopë të drejtë, sepse po involvohen edhe njës të tjerë këtu. Nuk është pak që po... Shemëll, të pak të në print prindje i Elhamës, ko që me po, anë me ka ndryshu Eltoni, a vishme një takim e ka fërë. Apo të shumë a mirë është mu bërë takimet ose mu ripërsërit problemet a kutat jënë në takim se sa për hatër që u involvun thojza mos ta thjeshtësojmë Elhamës gjek e kuptu, mos ta thjeshtësojmë është një sa një buko që ato ndodhë në emisionin tonë po qift kina nëzirë na pëse si në marrë vesh ata nuk është më nësi po më nëj nuk është detyja jona mo edhe pëse kësha pas qift më kona la qift është të ufut një përvojë e re këtu të na. Oh. Filim kem pas pëlqime, kem pas tendenca, kem pas një krim në tendencë qiftit me shumë probleme, po krijohet qifti. Po është tja parë si përvojë që tash është hapë puna. është hapë shumë. Bra. Ka kalu të print, ka kalu të familjet. Jënë të ndërhy, a me kriju këtë qift a jo, a ka seriositet a jo. Unë kam sot 1 milion pyetje i kam për Eltonin. Se dhja do të mri këtë me i bo, sepse mu për veti po më pëlqen kjo shka të ndodhë tash. Po pra, nuk jemi tu e bo veç. Nuk jemi tu e bo veç. Gjithsesi duhet më thonë, ma mirë për shembull që po ndodhë qitu, po. Edhe jemi këtu na, edhe animoj nëse duhet, po. Se sa si me Petritin e me Valin, e nxerri djali u nazën, e murë qikën, dolen jashtë. Hadë thasë se na prishem këtu, pa i shërë. U prishemi këtu edhe u prishen jashtë. Të kishin qenë, sot unë kisha dëshiru, me qenë sot Petriti anë e Vala këtu. Po. Ndoshta do të kishin qenë qift në zhvillim edhe me i të i kalu të gjitha problemet që po i të i kaluin tash. Po i kthejmë pyetje s'par. Gjithë kemi drejt, çka po japim mendime, se cili prej perspektives tonë. Antigona e tha, unë alas që më të i besu e Eltonit që është i dashënum. A je qaq gambler që më rreziku edhe i margjin tonë dhe të familjes tonë që edhe për mes kamerave televizive me u bo kështë e i dashënun sa që me shku puna dhe të vlasnit, të print, të nona, me fol, apo me të vërtet është dashëri.
Valon. Sa është rezikimi ma, që fëse thuajt se po bëj vesh për show, kishe. E kuptoj, nëse nuk besoj që ka një njeri që do të bëjt të gjithë këte, me se bjen tull familjen e Elhamës, familjen time nëse dhe bësha për loj. Nëse dhe bësha për loj, do rishe vesh me Elhamën, do thoshe jo, mos fal me mamin, me babin. A kuptoj, unë besoj që është dashuri e vërtet nga të dyja palët, sepse ne po kalim shumë mirë bashkë, a kuptoj, nuk po kemi fare s'loj konflikt. Plotësisht po pajtom, po na të gjithë kemi ra dakord që Petriti ka ndryshu për Valen. Edhe nuk mujmë me thanë që ai nuk ka qenë i dashurum. Nuk po them unë këtë, unë po thasë për rastin. Nuk në ne pas një për garante. Dhe Valen, se nuk është puna ime, po... Për ndryshim... Unë falu, nuk po them me Lhamës, se për shof që për e keq kuptonë, nuk po them që o dil nga emisioni dalim. Unë i kam thonë se u bosi puna Odises. Qatë ndryshim dorë? Unë do të shpresa, kuptonë. Dersa ti të bindesh, ti të bindet në nëjë, odo unë këtu jam. Fjolla por edhe kom reagu kesh kur kon të japu nazë, në kom këtuj pak si najgore, kom thonë mos i thuj fil, po është edhe gjruma, jo? Po edhe mra pa kamerave, kom thonë shumë po mpëlqen që i një boqift, që po duhe që ka shumë, që Petritin po shokit ndryshe, me Valen, por, halos një herë që një përlo, edhe kom frikë që momentin e parë që kini mu përlo, kini mu prish. Momentin e parë që një përlo, jenë prish edhe jenë prish keqë, sa që kanë dalë publikisht, kanë folë edhe shpifje për njën i tjetëri, ma shumë Valja sa Petriti, se zbënë më s'me thonë këta, tu e qitë vetë në viktim, po aty fajtorët kanë qenë të dë. Isha ndërrujt pak, në Valon, të kjo pjesa, që e thoa dhe vetë ashtë. Normal të e përshirë që kjo ka një lidhe edhe me familje. Po këta janë dy persona që i din problemet. Nuk është që këta dy persona po dojnë mu lidhe ose po dojnë bo një martes ose një pjesë apo me dalë prej emisionet me një lidhje, ka dy i din problemet. Të këta është një pengesë shumë e vogël e një fjalë ignorante. Nuk është diçka e madhe, e një tradhije. Është kur gjë. Nuk është problem i vogël. Është problem i vogël ajo. Jo, jam dakord, por nuk është problem i vogël, çfarë është folse un kam motra vetë. Mos i bani mos tek çfarë. Ju a di kandidat, kandidat po egzagjeron shumë fjalë, një fjalë se del, po bëhet shumë më. Kandidat po e ka egzagjeruar, nëse po thotë egzagjerim, nona e anti e mfal e homës nëse nëse përmendet një fjalë shëndesim nonën anti po ja i di e përshëndes un valon un mram fola bilesë më larg se mram fola me nonën e Lamës tash kur e shef ke fol po kur e shef që duan dy njerëz nuk i ndan dot realisht domethën mund të bash ashtu nuk jam dakord që Lamja të thjesht të posh familjen për mua kupton se nuk është normale shumë po tha domethën çka kuptova un thelbi ishte që u përsërit çka u përsërit mos ndodhi më. Po se s'po e shofim nga Elhamës edhe në takim... Më falë. Po urno, krye ka drejtën e mendimit edhe kjo. Po që shi? Ka drejtën. Ky djalë është një djalë që dalë me Elhamën edhe i ka ofru dashuni edhe kjo. Këte po thoshe që ajo ka thonë që mos përsëriten më gabimet, edhe do më thonë që vazhdoni bashkë. Po për shofë. Po ti e do fut për shofë, ti po tonë ato rruzat ke 4 orë. Si jam, këtu janë antistresë, disa ke dëm. Po se ke stresë tu ja vëlla, nuk është puna ime, kështu që vazhdo aty punën tatë. Okej, vazhdo punën tatë. Po mirë, te puna ime. Lami, a e ke unazën vën? Jo. Jo. Po vazhdo punën time. Po kjo do të thonë kjo, çka do të thonë kjo shkolla? Që ajo nuk shef siguri te ky, është një shprehje që kemi në Shqipëri dhe ajo e di shumë mirë që është bisedë. Keni pianesë të shprehën? Pejt pejt ta marrim përgjigjen. Çka do të thonë që se ka unazën vën? Çka bjen? Ë? E keni ju pianes së shpejtim? Sikush ju pianes. Angelo. Ti pra. Mu përgjigj. Çka do të thonë për ty që nuk e ka unazën dorë? Unë shofë që ajo s'ka sigurinë, duket se është duke ja rikthyer gjithçka. A pyet pse se ka? Si? A e pyet pse se ka? Po si intereson. Pse se ka? Sepse a pyet? Ajo është duke ja kthyer, po. Jo. Jo, se pyet. Jo, i në marrë vesh që është të mjeshtri u nazë me u bo numër ma i vogël. A, pëse se ke? Për këte ke? Kjo është arsye? Qësh? Kjo është arsye që se ke? Po, a thanë mërë burë dhe në takim e thanë. Unë edhe kër e kumë pranu e kumë thonë arsye në pësa, kuptonë, së ti që është të pas të një. Unë nuk shofë siguri farë që të shofë të keltoni, se... A do e palë syze? Karma është gjithë shka në të... Kush e karme në këtë? Elhamës. Elhamës dhe Elhamës do t'ja bëjt dishti, se t'ishe për ashtu do kishin dalë. Nuk ka sa për lidhje të familjes, me ndoj unë, t'i e këtë nënës ajo vërtet, për nëse do ishte aq dashuri sa ajo do kishë ajo vërtet, sot t'arit do kishte dalë me Eltonin. Më pëlqen insistimi, më pëlqen insistimi nënës Elhamës, sepse nesër për lahen, mujnë me smizgjith problemet edhe shkon me qiken, edhe që qiken, sunën telefon qështu qështu, që shkandu në mision. Që ato ashtu do është me u siguru në nave. A dhe unë të akordja me nave? Dhe jo, vetë. Dhe jo, dhe Eltoni... Vla, ku do me dalë, që s'pot marrë vesh të shi? Ku do me dalë, vla, që
Ti vllai e shumë dhe ke sillur ti këtë situatë. Po mirë, po mirë, nuk e asnjë shans ti vllai Imberton se po e merr shumë arrogancë dhe ke vetë folur ke çu dy. Vazhdo. Tani se s'ke shans tonë ato rruzat ti vazhdo. Tani do me ta thënë ai fjalë bukur të fortë apo do të thotë jepi do të skuqe shumë po. Jepi fol. Skuqe shumë po. Jepi fol. Je skuqe shumë po. Jepi fol. Tani. Okej, vazhdoni dialogun. Jepi fol se ditë pasaj. Po çfarë di unë për çfarë do bën? Si? Ignorant. Më thonë ignorant. Keni nevojë më ofendu? E normal ti. Nuk keni nevojë më ofendu. E normal ti. Duaj me dialog. Çfarë do thonë? Por drui, po e normal ti. Masa. Edhe njerëz se do të pa në Alhomës, thot u bën nervoz apo. Pikërisht kjo ka domë nxit çata që ti më bën nervoz. Kush është ky mërbur? Kjo është një nga kandidatëve. Kandidata është ky mërbur. Kandidat që ka qenë përzgjedhur për Alhomën. O Alhomë, ke çfarë fanxhën ti? Ka dalë më shka bëdo një? Po ka dalë mëre, ka dalë. Për e të jarë. A këtë që e fa Angelon? Jo. Jo. Tash, shama bo, se ka në që e fa Angelon? Jo, me s'ka gjo. Mirë, Angelo, a kënë që e fa Elhamen? Po, kam pëlqim për Elhamen. Ka pëlqim. A mu më shme janë alë? Dhe sa më sta marrë sigurimin, pëlqimin që ka? Shofarë këto s'ka të datë, këtë një farë që ka robull ka rigë. A i djali tjetër ka pëlqim për Elhamen. Zga të pas. E që ti bëjdo më ti? Ta është nësë një nëllë, më kanë pëlqim. Në kush për thot me nëllë? Kush për thot, për pëse me nervos? Po çfarë po fol pa lidhje burra kupton gam u fut katë. Nuk po flas pa lidhje, o Elton se je duke bërë arrogante. O vlla, rrima venin tat aty më burr. Di se kom. Na pak më duru tu për laj juve këtu si në armë duru as ty as ty tu. Po si si të kena duru dhe ty me tjerë na leve me lesone kam për të kam me këtë. Po ti zë emision po mundosh më kap me marr diçka për vete, po na lu se si në armë nguti tu për laj këtu. Po për çfarë gam? Çfarë herë? Apo ne tim shale gojën. Çfarë po duri vesh tek sen? Interesant. A tim shale gojën po thon. Jo tim shale. Tim shale potat. Vita më shëllë, unë t'kallëzaj të anë që shumë shëllë e goja. Ej, kujdes, kujdes. Se unë thomë që djemë nuk duhet me ngucë qikat, po edhe qikat duhet me najtur. Sepse këtu bojmë debate, pa pas nevoj me ofendu. E di që jeni nervoz, e di, është njëjtë si kur shkon në dikur në gara dhe jenë të luftu gjithë për një kupë, edhe t'vjej natë që fësaj tjetëri është ofër kupës e ti jo. Tash, plus ku t'ja shtën përveç asaj edhe dashunin edhe ndjenjat, unë ju kuptoj që ju dilni për i vetë vetës shumë shpesh. E kuptoj atë punë. E kuptoni edhe ju sigurisht analistat të ndërum, që shesheni këtë luft që bëhet, ndikon edhe dash? Po kjo gjithmonë kur luftohet për dashurin mund për qene. Po nuk do me thonë që do t'a sëlmojsh tjetërin për një dashuri. Ma kishë marrë menja mu, shka marrë reale. Elton, nuk i nevoj mund të zemë, për shumë, pa marrë për asysh edhe Elhomja, nuk me jam gjithmonë t'i fusë në telashe, po s'du të Elhomja me menu shumë, kur e ba një pytje. Po është telashe, pëse? Deris t'a ba një pytje, valoni, a ki pëlqim ti, nëse ki pëlqim, o thuje po shpejt, o thuje jo shpejt. Se për me ndonë shumë, thjesht është aj me në 2 minutë shumë të banë me dyshu. Çka më dyshu? Po pse të ban se mund në moment nuk je ti aktori tash. Unë ndjeva me një pozicion shumë të keq. Që kjo është bota mashkullore, njerëzën fal që bën ndërprej, të njëjtin reagim me bën edhe greki, edhe mërgimi edhe ti. Unë ndjeva shumë keq. Maskulistat, siç ose pyet femrën sigurt ai do të më thonë po. Po normal. Jo, mua më pëlqej që nuk e dha përgjigjen më njëherë, sepse një përgjigje dyshuese e Elhames e nxjerr Eltonin e vërtet. Shiko Eltoni të ragon, ej, përshë emisionin, se kjo pishe halasht e pa qartë, atëher del me të drejtë nëna e Elhames e dhëtë, që kush është Eltoni? Valon, nuk është që asit të otë, është, por mund dita të debate, se është tjesht një dyshim që e banë. Merë mendimin e Eltoni të qapët? Jo, e patë një grim nervos, po e menagjove mirë të përgëzaj. Po nuk i përgëzaj ata dy mrapa, edhe këta që ragun. Përgjigju ma shpet. Përgjigjës se Elhomja ka ullë poshtë Eltonin. Ka që poshtë. Nga konverstrimi, nga perspektiva ju i maskullore, po, e ka qitë poshtë. E ki vërtet. Kërkon se ka qitë poshtë. E ki me drejtë. Oshtë tu e nëzirë një Elton të vërtet. Oshtë tu e nëzirë. Mira, mo... Unë e para 5 jove nuk e kësha pritë këtë reagim të Eltonit, për ju kalëzit drejtet. Si kur kjo veç pak t'jesh menu, Eltoni i është dalë për emisionit. Tu e në gjovë të Eltonin.
Elhamja edhe dashuria ndaj Elhames e kanë bë Eltonin të ndryshoj. Antigon, ky djali ka dashuni, edhe pse ti hala dyshon. Ku është pra siguria e Eltonit e Elhamja, nëse bani qatë mendim? Trego ma sigurin e Elhames. Po ka më për siguri se... A ka siguria të? Po unë përkaloj shumë kamër dash, unë e njofë Elhamen. Ato mendimet që i pata, kjep siguria po jo? Po mjep më për siguri Elhamja Musa, unë e di që kam kra. Mirë, drego. Kishë reagu në ashtë? O, burë, dy javë të fundit ta gati çdo ditë jenë ka 24 orë bashkë, është. Nuk ka kush, jo 5 minutat e misionit, as 10 sekundat e Elhamen s'mu menu, po 24 orë të nxerrin, qëtu të qesin. Mendimi jam kaj. E thash. Jo, nuk ka lidhë se ti shumë mirë, po bën pyetjet, kështë ka diçka thesh, po pyetë dhe... Vetëm shapo shapo flasë. Po. Do me folë për këtë situatën? Du me folë për mentalitetin parim. Të burrat tonë, të shqiptartë, ekziston kë egoja e të prume, sforcume, ose si do që tjetë, e dhimshme është që porrisim gjenerata me këtë ego. Elhamja ka suspansën në parim, shumë rallë kjo jep reagim me të parën. Eltoni e ka mësu kët situatë. Jo pse Elhamja nuk do me reagu, po kjo e logaritë se si ka me reagu dikush tjetër. Nuk janë tanë njerëzit njëjtë, edhe Elhamja nuk është me pullë, si ka qef dashi, që ka dihon mërgimi ose greku. Por, si do që tjetë, për Angelën do të kisha dashtë pak më folë, është një djalë që nuk është i standardeve, brenda standardeve që i shofim për ditë në përdiqëmërin tonë, është një djalë që përpichet me komplet qenjën e vetë, me kalzu se sa i kujdeshëm është. Në përgjithësi, jo vetëm për vajzat, e vrej këtë edhe mbi fe, me edhe për shoqninë, edhe për rrethin, edhe për të gjithë. Alian nuk e shof që është mirë adaptum këtu në Kosovë, s'paku jo me mentalitetin e me mënyrën se si jetojmë na. Nuk e pash që Angelo donte me e sulmu Eltonin, e pash që Eltoni me një fjallor pejorativ folkendaj... Jo mërse njësi që në backstage ta tragojnë të studio... Me siguri, po mirë kësh... Që të tragojnë studio mërë pash zotin... Se po, e disë është problemi studios... Që po shiten gjithë forë studio mërë... E kuptaj atë, po nuk foli asë me një tonë të tonë të larë... Angelo jam të foli unë... Nuk se po përdor lushen, kujdes kur fletë, kujdes... E kuptu më Angelo... Po jo mërështë të më foli lushen... Nuk përdu mjë pa tu përla... Po mirë, nuk është... Tu debatu, du mjë pa, po jo të përla... Ti e ke mënyrën tonë se si lufton për Elhamen... Ata unë e kuptova... Eltoni reagoj pak në atë mënyrën... pejorative dhe me këti kështu tjeshtë... Po s'ka lidhja, ata e në momente caktume... Në falë që për ndërprese... Nisim backstage, ta tragojnë ty në studio... Gjisese, do t'ju kisha lutë edhe për herët fundit... Për ju thomë të gjithë kandidatve... Duke unis prej ma të voglës këto që është taknesa... Në momentin që je ullën që ta ka rriga, ma nuk e drejtë kërkuj, mi thanë mshele. Mshele njonit, mshele tjetrit, mbëlle. Mundet mos me t'interesu me ndimi dikuj, po je obligu me minë dëgju, sepse jemi këtu ku jemi. Edhe këti pianes, a i kësaj mshele, abdin, qita fjali, onë e për ju thamë që është hera fundit, edhe nëse nuk e tërhekni, nëse ju nuk donim e përmirësu fjallorin e mënyrën se si i drejtoni njëni tjetrit edhe mënyrën se si ju shef këtë publik, unë jam detyrimisht të obligu me Milan këtë emision. Për ju thëmë publikisht, nuk du me qenë pjesë ma e kësaj loj shprejhje. Jam tepër. Shka për në shantajën, për në kësënën që dhe le emisionin a? Jo, nuk... Më shële bëqate. Mirë, njerës, po, duha me ndresh, me përmirësu, debatët tash pra të fort, të atrep të po, me argumente, kundër argumente, për jo ofendime dhe përlamje, jo bevesh përlamje tekni, se që tash shumë rehem dikosh, i marrim 1 milion klikime, ku gjosë kemi bo. Po, për një metë, ti zhvillojmë senet, le të akshe dhe poplej një perspektiv ndryshë, se që zhvillohet mes një qifti tjetë. Unë e besoj edhe di mirë, se kur rrimë bife, këta njerës nuk janë kështo. Sjanë.
nuk janë. Unë po ju los, kallzoni fytyrën e juaj të vërtet këtij populli, se këta po mendojnë që jeni të paedukuar. Unë e di çfarë jeni ju. Kallzoni fytyrën e vërtet këtij populli. Ju lutem, se nuk jeni kështu çish po paraqiteni në publik. Ju jeni secili për vetë fëmijë të mirë. Problemi është që këtu ndikon momenti njerëve edhe Me thonë drejten këtoj, qaj bojna mrana e janë edhe njajta së kur jashtë që ndodhë mes shëshërijës. Nuk është që, se edhe mes shëshërijës kur ka diçka debate njerës të kapën. Ta shku e mes shëshërijën, mrana e misionit, apo jashtë nuk i di. Unë nuk e di, a ju ndodhë juven. Unë ndodhë ndryshe për lejë këto presionit, e presionit veç groshë në zi, no vla, nuk zi gjo tjetër. Ta shi kush, për të them ty ta manun, me që e donë me... Kush je ti vla, që më thu mua ty, për shumë unë do ta marrë ty, ti kush je? Konkurrent vla. Po çka konkurrent je pra, se këtë s'po kuptoj unë. Po ja pra ja, jam ulur këtu konkurrent me ty. Ka të drejtë, të mendoj që mund të më marrë, po nuk duhesh më thon. Po këtu, do ta marrë, s'do mua atje. Nuk mundesh më thon këti do ta marr, po i thuaj lamës, unë do të marr, jo. Se nuk je tu e marrë prej natë ati, që si do marrë prej natë ati, jo se jam tu e marrë, po erdi momenti që u tha shu se... Po, për që mishë për e lamë, po mdojtë ka diçka personale me Eltonin. Ku shka personale të jeshtë që i këtë bëjtë bat me Eltonin, se ne e Eltonin. Jo, une që shtu jam të e po, vla, se ti që ki për që... Ditë e voj unë, kam e voj unë për me ndez me ty, o plek. Se ti që fse donë e lamën kështë luftu, e lamën që kështë drejtu, jo Eltonin. Unë, nëse këtu s'pe kallëzon ti, ti afru në backstage që tu ti jepi ne kompliment bërë në diçka, jo në backstage. Komplimenti kam dhe në sa du. Ti që më bosh, ti që më bosh. Ju keni bërë një zinqirë, e burë? Qëre, as njonin se mbroj që tu. Go. As njonin se kësha mbroj që tu. A ban me thonë diçka, Angelo? Pa tjetër. Qëtu mos se merë ofendim. Jo, se marë farë. Nuk mdo kësh burë në këtë situatë, se për deri sa e shenë që është dashuru njerin tonë, me hinë mes nuk javlinë. Po që shkjo më pëhynë mes të burë, së pëhynë njerin mes të burë. Nuk mdo kësh Mina. Kam përmendimin tëm, njerëzit që i shohin dy çift, unë janë çift bashkë, po ajo ti e din që ta dy duhen, ku po dën ti me mësim të shkute Elhamia ta marrë lomën. Po sinqerisht, ja them sinqerisht. Po nuk po ndokësh burrë zotnis, shumë thjesht. Ne të gjithë këtu kemi ardhur për një qëllim. Fal, çysh e kupton ti këtë punë që nëse dikush dashënua tjetëri s'ka drejt me u dashënua? Kur e shën që është tu dasht një qik ose një djallë, edhe këmër asë të dasht... Nuk e pash, pra nuk pash takim, nuk pash dashuri aty, nuk pash dashuri. Na kretje na tu po vështi si të po. Ose pe takimin mërva, ose pe takimin. Kush nuk e pash? Ose pe se që të unaza që të e ku e ke, ku se ke. Në këtë që unaza u dha përgjigja. Ose pash takimin, regull, e ku tu. Tu ka njës fel në familje me kretë ti po thu. Ta shrejnë, ani qka që ka hi fel me familje, kush mundet mi analu Angelos me u dashuri. Po kur e din që është kjo. Kur e din që është lidhje me dikën tjetër, çysh ti po don me shku me marr çat femën, s'po kuptoj. Çysh ju lidhet ina, çysh krijohen divorcet, çysh krijohen. Për mua nuk janë normale çto. Unë si femër nuk sy kur e shoh dy veta tu që janë tu bo bash që duhen, unë largona definitivisht. Po. Unë po. Çike ina çe. Pse ja akuzon të tjerë tu sepse hala mon pëlqim. Nuk po mdoket burr në çet situatë thum shumë thjesht vëlla. E ti pse në loj aty ndenim kënde do mas shumë të e shkruin mërgimin, kur mërgimi është tu e majt një lidhe, ose ka qenë duke majt një lidhe tjetër? Unë jam tërhejë, në fakt. Ti më ke thonë cilin gjaj, aty jena konë të rytë loja, mësë të shtim tash ato të lojave këtu, po shumë, jam tërhejë, kur i kom po që ka në lidhe, jam tërhejë. Kur unë insistova mësë me qenë emision, ose përshamë me posë, me vendusë diçka ma shpejt, ju gjithë thatë pse po insiston të po ingut, tash po e kritikoni, nuk japim komente të gjithë. Tash po e kritikoni pse ti për shkakun po çka është ajo që ndodhin problemet këtu. Që të më vendosë Elhamia për mos marr deri te problemi ndarjes me internu të tjerë djem. Se normal për disa është Elhamia aty kanë më ofruar ofertat. S'mund ti më ndalu dikujt na mos ofro te Elhamia. Se janë konkurrent në soi djem. Jo, kjo është e vërtet, kjo është e vërtet edhe e tash po të një fjalë mia është e vërtet. S'ko faj, apo din ke mundat në më pas për çem për Elhamin. Po lloku që na lën, do të vet pesë. Amo thjesht ky si tip si njëri në më s'ka, ki vetë po do më këshir. Ndohet
Veç pak, veç pak, që kjo është qaj që do mi prish dhe qifte. Se janë gjithë me tjerve... Shumë publik, mëse nuk po prish, nuk po prish. Janë gjithë me tjerve... Nëse i ka thonë Eltonit, unë e kome ta marë, po, ka do me prish qifte. Po i ka thonë, po mu. Po mirë dhe prit unë se kom ni. Mirë. A e kom ni une. Nëse ka thonë ashtu... Ej, në njerëzimi, në punon logika, që se i thotë kome ta nëzonë, është do mi prish qifte. Ama nëse me të vërtet ka pëlqim për lamen, mu qu jo na qëto. Valon. Po dhe komplet publiku su një analon mi dasht. Që të kalzoj puna këti? La, më flas me ndjenja. Jo, ti shumë, ti me ndjenja e knau shket, se vjen këtu në shqitësh feminist, edhe gentleman, mënyra që ku e di unë e shka, pika parë që thu ti do në më namsu neva, ani që ashtu mi prish nervat, kur vjen kemë në afoll që shmu sil me qika. Heqeq, emision e kalum, kundra Elhamës, qa janë ato kuru qove, kështë që në emision e përkishë, o... Këndra, dhe një femnës... Ti e ke përqesh që kam thonë unë, e ke përqesh emision e kalunë... E ke përqesh në emision, e në qofë se unë shite... Ti e ke përqesh, ti... E ke përqesh e lamin me gjestë... Qa grupin më po me ty, s'ka nevoj më po njëri grup me ty, o bu... Qofë se ke përqesh të në vashë, se nuk përpranon gjofë, e ke përqesh... Elton, ata dy e të Po të vem ty? Jo, shumë, jo, Elton, veç pak. Ok, shumë mirë. Nas këmë mi perfekt. Do të meni një diçka, se të një për feminist. Ej, veç pak. Nuk e kam shprejru. Nas po dishmi musil me femnat. Ti vjen në shetë me. Po as ti që ka dhe në mos në shetë me neve kurse të zdem. Ti ke thonë me inë, ti ke thonë ta ke me inë njekon në tre lidhje. Njekon në tre... Po. Ka dalbe burë, ti mazi qaq ku ke hajtë të njëna lidhje. Femra i pas ka pas fojë, te dita, po te e treta, shka ku ka bu burë, dhe e mësëm shqit pra... Kam që nuk gabim, kam që nuk gabim. E po mirë, shka po vjen këtu më nga ka dhua, pas këqen t'i vetë pëpranon, mësë hajdi këtu të neve më nga shqitën, qish më silë me femna, se si kur ku shqe vla. O, dialitar, nuk ka marrë për ty, nuk po t'kallzoj ty, s'ka marrë dhe shkujtë, nëse këtu i kam thënë njëjt, ore, jam... Ti këshër që më nga ullë poshtë, doj që më nga tregu neve, ja bëj që duhet më silë me femrat, kështu duhet më silë që... E be burë një koktel, si t'ja ndreqa do makarona, së shkurgjoj, o, së qem... Seriozisht, ti... O, rëdhla, unë atë ditë, bë, atë që në ti, unë e bë, unë e bë, unë e gentil poj, bë, jo se... Qovë se je që ashtu halal t'kovë, po s'je, go mu se ti pe kalzon, kadal jetu e kalzu vetën, ti që dy avë, tri avë kjo orë këtu, të pare një avë, a, kitë perfekt, dytën janë nisët me dollë delat, kalal Nga mua dhe diave dhe kina me po qarë këtyre kiti. Kështu si e që është të shkotë rëndë të është. Kanë me shikua dhe përmë të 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 të. Po vajzat kanë me po. Ja lojmë kohë. Inshallah kime bitu në i takim, ma për qëtireve qika, veç takim me bitu të. Mërgim, shumë mena më të mëdhenjë. Jas, as pak. Shumë mena më të mëdhenjë. Mërgim, Elton edhe Angelo. Nuk mundi me isos debatet kur, e kuptum. Koha ka zënë kush se cili sa qyshte. Nëse e të dosh mi pëjsh, shiftin e gjithon, e të dosh mi pëjsh, po përses. Nëse ke pëlqim, sun të analon kërkush. Plus edhe i herë po përses, ju mash kuj që ragu, tau, nuk ka femen botë që masit martohet, i e këtë pëlqimi për dikant. Ule, se cili grune vetë, ku shëndë martohen, thuj, meda, ashtë i bukër, tha që jo. Në fakt, femna du të më thonë, po, më pëlqen, e mora shemull medën, se mu me të më konë dikush tjetër. Se grus të eme i pëlqen meda, e mora shemull. Edhe duhet, me që ajo është lidhje, serioze, nëse me të vërtit femna thotë pa, shfar bukuroshe, sepse ma është i mas në e din që shfar shije ka femna vetë. A jo tash, ju që shpët, hej, e këti e dhe që shtu falë. Ka dalë djemë. Edhe atë punën që thati për një koktele, për një makaron, s'ki bo ku gjo, kërëve që ato dimi bo, marshli që do me kalzu të aman, ka laj është makarona këtu, të ta një bojmë edhe na dime për gjitë bo. Po për qatë dhe po du me... Kërës dime bo mish me spesa ose me pështjel sarma, që ajo burë. Mani man, që atërë. E, seni... Veç, ti shka, po ta valen nëse moj. Ose me të hollu petë. Sa me dhe ti që atë me gatu? Ona? Po? I kësha bo dhe bëjti për të janë, nëse një femën për shumë për këta. Thotë, kjo personën për qenë, e vazhdo një lidhe apo jo? Nëse femëna, apo gruja juaj, ose doshora. A? Nëse thotë për një tip, më pëlqen këj tipi, a vazhdojnë ma ato, pas vazhdojnë? Po që si tip, po, nëse konë djenja, që me vazhdojnë me të? Që
Valonia tha, unë s'ka të bëjnë kërgjën mu. Nëse ko, hajde, hajde, ti po da po pyte që une... Unë s'ka ma si përgjigje. Hajde, ama ti po pyte. E ti a hek, geka hek, dhe më thonë ti dorë për i dashnis tonë, pësa e atu kultivu në djenja për tjetër kama? Qa po me nënë temë rëpë, sa mu tra nukë. Ku të e ditën e ajë që ta është, ajo pas kanë djenja për të, unë me vazhdu me u që në djenja të asoj. Dhe më thonë një nxendje... Grupë po fule për grupë. Dhe më thonë një nxendje me hupë këtë, për fytë që e kanë djenja. Po fule për gjithë të amam. A do robota? Jo, gjithë të amam për fule. Duash me luftu, grajë. Jo, mërë duash me luftu. Duash me luftu, mi as ben djenja, se në djenja nuk jenë të mjëllë ne. I në dolin. Me bu të qka më në dyshe. O në smaj ashtë. Qofse jemi një lidhje. Po qaj e Nëse ja lejoni ju me kryu ndjenja për qytetar. Po mërgem. Vesh duhet edhe me luftu, mos me. Po po. Vesh diçka më. Po. Vesh diçka më. Çeni moment se të udhësim. Dashka me ditë kë edhe mërgimi, ja kanë pëlqim këto për naj çika jo. Sa pi vetin këta ti. Jena çka të çe. Ka pëlqim unë i kisha marr çto kufera, çka kam dhe kisha ecë. Pa sa zotin e dhon. A ky çka pyet ja çka? Ina për çka ina ort. Ina me këto tash. Kur thoni gjithmonë jo, do të më dhon don maksimumin për dikan, unë mendoj se kanë herë është edhe ajo që thashë më herët, thash dikush ta merr respektin edhe për dobësi. Po. Edhe shihet kjo që është shumë rrezikshme, mundohesh të kanë me respektu shumë, po vjen deri në një pikë që ta marr për një ditë dopt, edhe është rrezik. Tha Ina dhe mua kanë ndodhur, domethënë është që është pak e rrezikshme. Vesh, po duam të shohim me të vërtetë me Grekin edhe me Mërgimin. Kisha pas shef me mnimut të tonë në çet aspekt. Po soni jam gabim ose. Nëse koka tu i bot dikush, paska ti je në lidhje me ta dhe duash, nuk i thot ajo, ose femnës ose mashkullit, del dikush tjetër, nuk i thot, hej, me kast, po dashrona ose po kultivoj ndjenja. I vinë ato vetë. I vinë. Nëse e kuptoj, a bërë? Po, nëse e kuptoj. Nëse e kuptoj. Ti lërguesh, a? Nëse e kuptoj, po? E shë, e veti, tashti, janë isi bisedoj me të, folim me të, ku a problemi? Nëse e problemi të une, nëse mëj me përmisu problemin të une, atëhere, vazhdoj edhe përmisoj të vetë. Kja ki ka ndronë fjallë, po është ta lërgona. Ja, tashti takësy, tashti kalë. Jetu ndru fjallë, kërë. Nëse kuptoj, ja. Nëse kuptoj, po është ta lërgona. Ja, ka dalë, dobi shpak se se kryu, ati. Nëse kuptoj, nëse është nëjë farë problemi ku me ditë qka, e kuptoj, po, po përdrisoj një vetë në qëfarë jam, zbesej që... Mërët me dojë, qofse onë një qift, së mundat me kryoja për tjera ndjenja, në qofë se janë të lumëtur. Në qofë se janë njësët prishet qiftit, tash ajo kryon lidhje, ajo është ndryshe. Në qofë se janë dy qiftet lumëtur, së në paramenoj që mundat me kryoja për tjera. Qysh për kryon një lidhje, qysh për menon të që nejë një lidhje perfekte u prish? Ti për thunë janë me një lidhje të mirë perfekte. Qysh prishen lidhje perfekte? Po prishen tu... Për gjelozis, tu... Jo, me jo, janë edhe përshkak se dy vetë duan, janë tu kalu shumë mirë. Jo, hinë një jetë dikush, për mes biznisit, për mes shkollës, qëfar do, dishka ju hinë, dishka dhe... Qysh ato valën të ku në të lumë, tërme një lidhe, kjo me kriju, do me thonë, ndjenja për qëtër kanën. Hinë mra aty hinë dikush, rëshet, kërkush nuk ka thonë, hadet apërishim lidhen se për më spëna i najkush. Hinë e, dikush, hinë dikush, edhe zakonisht ndodhë një ndamje divorcët. Hinë edhe për inati mi prish dy qifte. Nuk hinë, pak vetë hinë për inati. Qysh po jetojnë anan që tjetë në sotit ka shumë. Pak vetë hinë për inati, se a i treti mu me të më spëngjoftë kërkon, i hinë diqyshë njëtë. Njerëz, unë qift, edhe tek, janë një, tre, pes, shtatë, nonë, qift janë 2, 4, 6, nuk janë 2 qifte, 2 qifte janë 4, një qift. Një qift, që a thash 2? Mos thoni mi prish 2 qifte, po mi prish një qift. Më falë që... E ke mësu në shkollë që ashtu ka bërë, kërkojmë falje. Gjë e vërtet. Por da? Po ta me thonë që që u rëk lofit e gruja e tratan, kështu. Aja, jo, po që shketë janë me ndërynja kështu. Aja gruja që janë serioze, shtëpjoke, taman, gruje mirë, qatë moment që martohet, e shymë, kasetën edhe mo paqët. Ko është ka kalëzu ty kështu? One, për shka? Qatë moment që i martohet mo, i hu pëlqimi për kejtë. Shka je bre të folë? Aja po kujtën që kur të martohet dhe kush mytë ndjenja ta? Kush ta ka kalëzu ty këta? Për shka? One, për thamë si pas menimi temë tashë. Gruja, po, e burri Samet?
Edhe burri po, ai që jo burr, taman burr. E pse ndodhin tradhtijat, e pse ndodhin ndarjet, e pse ndodhin divorcet, e pse ndodhin prishjet e çiftave, e pse ndodhin se lakmia. Çiftave. Lak. Çata. Po dhe çiftave, fola për shumë. Edhe aki nuk thash dy çiftave, mëse më... Edhe për këta dy dishta me fol, është puna normal që dashni ka edhe seriozitet se më kon nuk ke shkuar tuni. Ku ka dashni seriozitet? Te këta dy. Edhe seriozitet po, se mos më kon serioz na kur kena, po dhe jo, për nuk i shkuar të unit e shpia me marre, me full, me të familje, se kejt. Po, vish nona Elhamës, dishka po pengon, me të taja, tash, me vendus. Ja, nuk e njove, nuk po... Sa bukur që nga kaldove, se se kena kuptu. Po, më përshet, thash seriëzitet, se më konë si shku kë. Me shku, okej, më falë, po. Qiga, kush dhe një me full për takimin? Kë kush dhe me full? Po më rrëtë, që unë e po folë. Po më rrëtë, që pëjtë edhe jertë këthejmë. Burra, kush dëni me folë për ta kemi. Una. Që qika s'dashtën, hajde burë. Eltoni me Elhamën, shkojnë si qëftë. Ka dashni, ka gjelozi, ka gjithë shka në ta. Visa është mirë më smungut, normal t'ka dy antë. Ama Eltoni është i sigurët, qëtash për shtash se kom po dhe ta kemi që i ka posë. A mu nuk u kanë, po tash e ka po edhe vetë se nuk, pse me hub dikon që e danë, u ka lufton, po kjo të e pritë edhe një sigurit e Elhamja, që mu kanë dyjat mu bashku bashkë dhe mu kriju që jo dash një tamën. Kësë se ka po sigurin të Elhamja që e i ka nëzirë problemet, tash për thotë unë jam i sigur të në veqëm ka presë edhe Elhamja mu siguru. O është që kjo definicioni jetë? Pa. Po kry, dishka tjetër? Jo. Ti e devatshme? Jo, unë si jam ai devatshmi ka shku. Valon, unë këta dy isha shumë si qeft. Eltonin përsa që ka ndryshu, nështa e ka seriozisht tash. Elhamja është pak sështë shumë e sigurt, po isha Allah. Bohën qeft për një mes, për di që am ju thonë. Ju roj fatë. Këta qeftë janë? Ja vlen me prit, ja vlen me prit Elhamën. Këta qeftë janë? Po, më bosh për një me tash. Me zyrtarëzu lidhjen kështu. Edhe me familje, me ra dakord dhe kështu ishola, juro i fat. A gje nese? S'kam që me më folë, Valen. Ku gjusë kisha me më folë? A jetë të gjelëzu? Jo. Pse në bokë ta dy bashkë? Masë s'kisha me më folë. Jo patët një konflikt, ju dyja javën e kalune, sot këtë të shku shumë mirë njëna me tjetën, edhe pse i keni kriju dom njëna tjetër, së të fol njëna për tjetërën, po gjithmonë që ju ka thonë baba, po bini prej e djemëve të pakulturën, cilë që po i shtinë në lojna, pra ta ata së qenë më këtu, mos e hani më atë forë, e më tha, i thash, e pash, e më tha, i thash më së më thuj kështu, në pash, më sytë mjës e pash, sepse, në fond, viktima, po bini vetë. Mësë me hongër më këtë forë, kujdes. Nga një milet, lojsh për blysin nga Mobile Shop Ari Gjakov. Mobile Shop Ari Gjakov dhëron iPhone X, Samsung A12, Galaxy Watch, e shumë dhëratat e tjera. Dhe më thonë, i dhëron, fali ki. iPhone X, Samsung A12, Galaxy Watch, shumë dhëratat e tjera. Për me qenë fitus, pa shumë e letë. Veqja bon follow në Instagram këtu, Mobile Shop Ari Gjakov, edhe bo është pjesë e lojës. Ma ka laj mos e di. Falim dhe shumë. Ndërsa, përveshjet tona si zakonisht përkujdeset butiku Moda City në Mentori Center në Frejzaj. Shitje online, shitje me shumicë, për gjithë ata që dojnë me qelë butika e furnizojnë dhe më tonë me shumicë, po mundi me shku edhe aty direkt, e kanë edhe një pjesë veçantë vogue privat, ku i kanë senet matë veçanta, po gjitha modelet e teshave, gjithmonë ka senë aty në aksion, vetëm në Moda City, faleminderit shumë. Dhe, për gjithë ju që jeni në Zvicër, në Bern të Zvicër, së është një kompani kaj shqiptarë punojë ndreqin uj, ndreqin nëzemja. Thirën telefon që ki nevoj për uj edhe për nëzemja, i bojnë kaj shërbime, riparime, prej fillimit, ta projektojnë, ta realizojnë, ta finalizojnë,
ta bojnë për marak, edhe sanitarin, edhe në zemen, edhe çka do që ka nevoj. Për ma tjepër, në këtë numër telefonit, ju apin informata ma shumë, Dërguti House Teknik AG në Bern të Zvicrës. Falim dhe. Kam betur dikush që nga të regon dishka? Unë e deshta me folë për punën e emocioneve edhe asaj që u diskutu. Nëse partneri juj i kultivon disa emocione ndaj dikuj tjetër, shumica për juve për reagoni me të njëjtën inercion duke thonë që e largoni atë partner ose largoni pisaj. Tash, pytja jeme do tjetë për juve, a keni me mujtë minal emocionet e juja? Kërë s'ka, për vejti. S'kite, mirë, rahat koke. Fukara lëkë, s'pe ka? Dhe me thonë që emocionet nuk mundë na zakonisht si njerës, rol, heri kontrollojmë. Na mundë me kontrollu reagimet tona, po jo emocionet. Emocionet vim prej universit edhe na e na pjesë e universit. Nëse ti pretë që emocionet e tua mi ndërpre, ajo i bjen me dënu veten. Ajo i bjen me dënu veten. Sepse ai tjetëri është u kultivu emocione për dikon tjetër. Ina thot mundesh me luftu që mi rikthy, është e vërtet që mundesh me luftu që mi rikthy. Është e vërtet që janë 1 milion njëra se si mundesh mirujt lidhjen tane. Për që ato edhe jena këto ndoshta, edhe shumë njerës sot kajnë problem me raportet bashkë për ato, se nuk investojmë mjaftushëm, edhe nuk presim mjaftushëm, po e kena egon matë rritën se sa vetë pjekurin tonë emocionale. Pjekuri emocionale është kur ti je i knaqën me emocionet e tua, jo me emocionet që i ka partneriot. Edhe kur ti je i vedishëm me ato që ka ti ndjen, jo me ato që ka ndjen e tjetëri. E mbesoni 100% për ju thamë, ato që ka ju ndjeni, nuk më varet prej asaj që ka ndjeni dikush tjetër. Për me ta finalizu, që tha që atë moment që gruja martohet, deka ja punë, i dek nona. Pikësh për këshkak, si mi konë dollen, kanë marë grune, kanë lonë shpe, gruja mos ka di gjo, asë ka di ta pëtraton, asë pëtraton, a ka nevoj për najsan, a ka nevoj për emocione, se burri ju dollë anë e të kënej. Pikësh të ta burra që kanë qëllë grunë shpe. I ndalë muzika të gjolla vetë. I ndalë me shëshni. Ka po atë gjithë shka. Edhe ka menu, mas në thëtë, o, shka u bo. Sëtë, gratë po shohin. Femnat po shohin. Në vend se me i thonë, rreti se mos ki me kultivu ndjenja, se e tha univerzin e qënë, nuk është që mjellet ajo këtu, nuk mjellet. A di me shkullë. Së mundash. Aja vjen, asë su në nëllë, ndjenja shduket vetë, vetë jo. Ndjenë mo për toko, gjuha dhe qaqë. Kështu që, kur ta shë dikon që të zhvillu ndjenja për dikon tjetër, lufto për to, me e binë që ndjenja të ti mu këthy ka ti, me e botë pa munduren, për ndryshë shkoja, i ti nale sa dush, a i shkon. Së në nalë. Mëstuj, i nalë aty. Se nuk i nalë aja aty. Nuk i nalë. Mësja borë rafë zhvetit sa metë. Ja, ma veç, si pas teje, kushta merë menje që e tratën më shumë, gruja burin a buri grujin? Menja kesë mas shumë ti tratën. Mas shumë ti, në momentin që është, tash ti si burë, pidon, në momentin që është të tratu gruja, në fakt nuk është të tratu gruja, ka tratu menja e otës i ki kushtu kujdes, me a zhvillu në jenjat, e ki tratu krytet tonë të thonë musëm tratën gruja dhe të ka ndodha ja, që ta duesh mi ditë. Në fakt, tratit nuk egzistojnë heq, po veç egzistojnë... Mërë menja... Oke, okay, kry. Tratit e në fakt nuk egzistojnë heq, me i farë logike, po veç kultivimi ndjenjave ka lënë tjetër ka dhe ty do këto më lamu. Jo, nuk le ty. E ki lënë vetën se s'ki investu në qatë drejtë. Sa me ti do statistik. Po. Sa me të me statistik, 50% jena burra, 50% jena gronë, që të në ruzull të kësorë. Edhe vdesim edhe lindim një kosisht edhe prap mesim 50-50. Samet, për Zotin nuk o konë zërmi bo 70% gra e 30% burra se në këshin dalë bol për pjellë shmëri. Ka dy mi mora. Po, në këshin dalë bol. Po problemi është që jemi të barabartë. Dë me thonë, ma shullë qep,
Marshul Shqip, nëse janë 50% femna edhe janë 50% mashi, atëherë tratia është kështu. Nëse janë tu tratu 30% burrave, ata kanë mi marrë që ato dikut e ky 50% femne që i bje. Nëse tratojnë 30% burrave, tratojnë edhe 30% femneve. Që se tratojnë 100% burrave, tratojnë edhe 100% femneve. Bravo! Nëse ju thomë natën e mirë, ka që ka përshënë.